Në këtë takim të Rrezë Dielli do të flasim për një dokumentar, por saktësisht për autoren e tij, e cila është një vajzë shqiptare që ka shkëlqyer me këtë realizim në vendin fqinj në Itali. Janë raste krenarie, por mbi të gjitha janë edhe produkte të një pune të gjatë që meritojnë vlerësim nga media. Është Klodi Kadillari me mua në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Ka nisur gjithçka me një udhëtim në Sardenja si një për një shfaqje që quaj Shtëpi Kukulle, kështu, dhe më pas gjërat rodhën ndryshe, ju vijuat edhe studimet për regji dhe pikërisht për mbrojtjen e diplomës tuaj. Ju sollët një dokumentar, mund ta them kështu pra në vjet përgjithshme, kjo ka qenë historia, por ky dokumentar u vlerësua jashtëzakonisht shumë. Unë propozoj që të shohim së bashku një pjesë të dokumentarit që edhe publiku të prezantohet dhe më pas ta komentojmë së bashku. Të realizosh dokumentar dhe të trajtosh jetën në realit të njerëzve, nuk është e lehtë. Me dokumentar kuptoj të prezantosh të vërtetën e jetës, ashtu si është, e trishtuar, e bukur, me trauma, me kënaqësi, me dhimbje, gëzime, dashuri, lotë, sakrifica. Dokumentari është një nevojë për të nxjerrë të gjitha historitë e pathëna dhe të ndriçojë të gjitha padrejtësitë dhe të luftojë për të treguar vështirësitë dhe vuajtjet e atyre që nuk e kanë provuar. Unë joha me Hajmes në një qendër sociale në Porto Torres, ditën kur ju komunikua oferta e punës në një serë lulesh. Pash gëzim në sytë e Hajmes, një gëzim që Hajmes e mbajti brënda ti. Hajmes vrapoj për të ndarë këtë gëzim e miqtë e ti. Kështu, jemi me Klodin atëherë, pat një pjesë të pamjeve, një pjesë pra të dokumentarit, por është momenti të flasim pak më gjatë, pak më gjërë për ta kuptuar më mirë historinë. Klodi, më trego pak së pari tematikën e këtij dokumentari. Ta nisim kështu me përshkrimin e përgjithshëm. Atëherë, ky dokumentar i kushtohet tërësisht emigracionit dhe ka qenë një diçka edhe personale kur u bë kjo zgjedhje për ta sjell, për ta xhiruar. Duke u nisur nga kjo plagë sociale, duke u nisur edhe nga vendi vëdim Shqipëria që kemi prekur këtë periudhë të tranzicionit të emigracionit. Duke qenë diçka shumë individuale, shumë shpirtërore, në konsult me ish drejtorin e Rai 3 Lorenzo Hendel, që ka qenë edhe bashkëpunëtor në këtë dhe profesorim, atëherë vendosim që ta zhvillojmë, ta trajtojmë këtë deri në fund dokumentarin. Po, se në fakt edhe ti ishe në një farë mënyrë në pozicionin e një personi që kishte udhëtuar në vend tjetër, pra nga Shqipëria emigruar në Itali për të vijuar me studimet, kështu që deri diku e kupton atë ndjesinë të përballurit me një jetë ndoshta ndryshe nga ajo që ne kemi jetuar këtu në vendin tonë. Këti më shumë se, do më thonë, individualisht, mund të them që nuk është se e kam prekur individualisht emigracionin, por duke trajtuar në romanet e mija, Kodit Rëndafilit dhe Pengu, këtë situatë, tranzicionit, që bazë situatën politike, bazë viteve 91-97, do më thonë, ka qënë brënda meje, do më thonë, mund të them në thonjë za kam emigruar dhe unë për mes personajëve, për mes karaktereve që kam sjellë. Dhe pikërisht, do më thënë, nga kjo ka ardhur e gjithë kjo linje, e gjithë kjo formë për të sjellë dokumentarin nuk kam mbaruar ende. Ka qënë një dokumentar që më ka dhënë shumë momente të forta, momente të dhimbjes, të traumave, sepse i gjithë dokumentari është një traumë. Janë kujtime, janë kujtime të djembe që vinë nga Afrika, që lidhen dhe me kujtimet e shqiptarve të mi. Është akoma në mendjen time imazhi i anijes famshme të të mbytërve ose të të mbytërve në kanalin e Otrantos, dhe ishin pikërisht këto histori, këto analogji që më bën që ta vazhdoj deri në fund të dokumentarit. Unë kam dëshirë të të pyesë këto dy djemt që janë personazhi kryesor, si i rastisë, si u gjënde me ta? Atëherë, dy personazhet e mi është Hajmes dhe Alfa Omar, që vinë të dy nga Afrika. Me dy personazhet e dokumentarit jam njohur për mes drejtoreshës një qëndre të akoliencës, një qëndre sociale që i merë dhe i mirë mba në këta emigrantë.
Ndërkohë që unë zhvilloja studimet në Sasari, këta djemë ishin në Porto Torres, në një tjetër vend që ishte domethënë 25 minuta larg ku jetoja unë. Kam shkuar aty dhe kontaktin e parë e kemi zhvilluar këtu në Porto Torres përmes ndihmës së drejtoreshës së qendrës së akoljencës, qendrës sociale. Ajo na ka ndihmuar. Si ka qenë takimi me ta? Domethënë ti direkte në temë hyre, unë dua të bëj një dokumentar mbi historinë tuaj. Jo, nuk hyra në temë sepse ishte edhe çështje. Se është temë delikate shumë. Delikate plus këti këta këtë personazhe vinë që mbartin shumë trauma dhe nuk mund të tregoja domethënë objektivin, qëllimin tim që un kam ardhur këtu bashkë me kolegen e mia të bëjmë këtë dokumentar për të. Por ajo çfarë ishte në fillim kërkova që ty hap pas hapi të njihja në fillim edhe si psikologe. Dhe domethënë kërkoja që të hapja shumë dyer, shumë dritare për të hyrë në marrëdhënie me ta. Si ja dole, sepse që njerëzit hapin zemrën tek dikush veçanërisht për histori të këtij lloji e kanë të vështirë. E drejtë, është e vështirë, domethënë edhe kur kalon një jetë të bukur, domethënë e ke vështirë për të treguar për vetveten dhe jo më këta që vinë me të tilla fatkeqësi. Ka qenë pak e vështirë, sepse sidomos me njëri ndër personazhet Alfa Omar, një djalë që ka lënë shtëpinë në moshën 12 vjeçare, vjen nga një familje birësuese me shumë trauma, i keq trajtuar, i maltrajtuar. Dhe me Alfa Omar kam hasur jashtëzakonisht pengesa. Një djalë që sot më linte takim dhe është po, jam gati të xhirojmë. Ndërkohë që vendosja kontaktin, merja kamerën, shkoja në apartamentin ku jetonte, më fikte telefoni, më mbyllte derën sepse nuk ndihesh mirë. Domethënë hapesh dhe mbyllesh si puna e natyrës. Kërkoja me insistim Elia kamerën, Elia gjithçka dhe kërkoja që thyja personalisht me të, domethënë ftoja të hanim drekë bashkë, të pinim kafe bashkë. Që si të kisha një lloj empatie, një lloj domethënë më shumë miqësore, pastaj vazhdoja të, por shumë e vështirë sepse këta tregonin rrëfimet, domethënë kam parë vdekjen në praniet, në pergomonet, ndërsa hajmes një tjetër djalë tregon ndërsa bënte transportin nga Afrika në Libi, ku ka qëndruar me mikun e vet që e ka ndihmuar për të arritur në Libi. Aty ata e kanë vrarë sepse në vendet arabe është e ndaluar alkooli dhe kanë parë që kanë gjetur që ky transporton të alkool dhe e kanë vrarë. Ndërsa hajme si Zoti e ka ndihmuar dhe faktikisht emri i dokumentarit ka marrë që nuk kam mbaruar ende sepse janë fjalët e hajmesit dhe unë në këtë moment kërkoj ndjesë sepse vërtet kam një ngjethje të trupit kur hajmes më thotë që ndërsa e vran shokun tim, për mua tha Zoti jo. Për ty ende nuk kam mbaruar ende, sepse ai kishte një mision, ai duhet të ndihmonte familjen e tij, të arrinte në Itali edhe të mblidhte të ardhurat për të ndihmuar familjen e tij. Domethënë momente shumë të vështira që unë isha e detyruar sepse këto histori ishin shumë të vlefshme si për mua si regjisore që të mblidhja gjithçka në kamerën time të thithja këto histori, por që histori me shumë dhimbje, me. E vërtet, ata ishin njëri 12 vjeç, po tjetri? 16 vjeç kur kanë lënë shtëpitë. Në të dy për rast për arsye ekonomike, besoj? Për arsye ekonomike, ndërsa Alfa Omar e la familjen 12 vjeçari për arsye sepse ishte i keq trajtuar në familjen birësuese. Dhe ai bën një rrugëtim kaq të gjatë, arrin në Libi, e fusin në burg, fillojnë dhuna fizike dhe përveç dhunës fizike jo vetëm ta diem, po edhe diem të tjera aty ka qenë dhe dhuna seksuale, domethënë që është një tjetër dhunë psikologjike. Dhe Alfa Omar, djaloshi 12 vjeçar, i keq trajtuar, sot ka një problem me syrin që nuk shikon mirë nga dhuna e ushtruar. Vërtet. Ka paguar, kanë paguar pastaj për të marrë gomonën, për të marrë anijen, për të ardhur në Itali. Dhe një ndër momentet Alfa Omar i tregon kur e pyes që kur ke arritur në Itali, edhe thot 31 gusht 2016, thot është një datë që unë nuk e harroj dot kurrë. E kanë parë si datë shpresë? Shpresë sepse shpresë edhe mbijetese, sepse ka parë të tjerë që janë mbytur në det dhe ai ka shpëtuar. Janë përshkruar edhe këto momente në dokumentar? Janë këto intervista. I kanë përjetuar edhe këto. Faktikisht ne kemi parë që ka patur shumë raste të anijeve që kanë tentuar të vinë në Europë nga vendet ndryshme, si rasti këtyre djemve dhe
të përcjella kështu në titra lajmesh, nuk arrin ta perceptosh në fakt se çfarë kanë vuajtur dhe pse po e bëjnë këtë lëvizje, sepse ajo është një sakrificë që është zakonshme. Kanë vënë jetën në rrezik për të shkuar në një tokë tjetër që shpresoj shumë të ketë mirëpritur. Si kanë qenë këto 2-3 vitet e fundit, 4 vitet e fundit për ta, meqense kanë disa vite në Itali? Atëherë, domethënë Alfa Omar ka paguar për të ardhur në Itali, edhe thot që unë kam paguar, thot për të riskuar, kam rrezikuar për jetën dhe për vdekjen. Ndërkohë, çfarë ndodh me Alfa Omar, unë shkurtimisht e tregoj sepse nuk dua që të zbuloj gjithë dokumentarin. Në moment që vjen në Itali, mbërrin në Itali, ai kërkon që të zhvendoset në Francë. Dhe merr pasaportën e mikut të vet, e huazon nga ai dhe kapet nga policia, nga karabinierët italian, dhe nga ky moment që kapet Alfa Omar në tentativë për të shkuar në Francë, fillon një proces gjyqësor. Por procesi gjyqësor ai ka qenë minoren. Dhe domethënë është gjykuar si minoren. Dhe ndërkohë që tashmë Alfa Omar ka mbushur 18 vjeç dhe vazhdon ende procesi gjyqësor. Dhe vetëm ia shpresë dhe ëndra e tij, biles edhe në dokumentar ai shpreh thotë që dua thot një pasaportë dhe dua dokumentat, sepse nëse un kam dokumentat, atëherë jam i lirë për të punuar. Domethënë gjithë trauma, gjithë problemi ti është për ca letra. Kur e mendon është shumë ironike. Shumë ironike. Për t'i hapur zemrën ka qenë e vështirë, po nga ana tjetër për ty duhet këtë qenë shumë e vështirë psikologjikisht për t'a përballuar. Sepse të dëgjosh rrëfime nga persona që i kanë përjetuar vetë të gjitha këto, duhet jesh shumë e fortë. Shumë e vështirë ka qenë këtë, sepse unë kur përmendja në intervistat e mia, sepse isha e detyruar që të përmendja fjalën Libi dhe fjalën Det, për ta ishte një traumë e madhe absolute sa kërkonin, domethënë hezitonin që të përgjigjeshin këtyre pyetjeve. I kuptoja, normalisht i kuptoja sepse jo vetëm këta dy personazhe, por edhe personazhe të tjerë të kolegeve të mia, ata kanë frikë të bëjnë dush, sepse domethënë zhurma e ujit është ajo kujtimi i detit. Domethënë është ka qenë shumë jashtëzakonisht e vështirë. Unë i mirë kuptova, sepse nëse nuk do të kisha këtë mirë kuptim dhe këtë durimin tim, unë nuk mund të arrija këtë dokumentar të tregoja këtë histori të gjalla. Dhe kam duruar, por edhe unë kam vuajtur shumë, sepse kërkoja me forcë, kërkoja brenda meje, me heshtje, me lotë që të lutem, që të la vazhdoj këtë, mos të ndërpritën intervistat. Dhe me këtë këmbulljen time, me durimin tim. Si e kalove pjesën, le ta themi atë gjendjen e vështirë, ndoshta shumë emocionale flasë, që mund të kesh përjetuar? E kaloja duke bërë terapi vetvetes, por kam kaluar shumë letë pa gjumë. Sepse kërkoja që të flija, kërkoja që të vendosja kokën në shtratë, në jastik po. Ka qenë shumë e vështirë sepse adrenalina nuk më linte. Mendimi që këta djem nesër do më përgjigjen telefonatave të mia dhe do ta kem të drejtën për të xhiruar më ka dhënë shumë dhimbje, shumë sakrificë, ndërsa ftohesha nga regjisorët e tjerë për të parë dokumentaret e tyre dhe ndërsa shikoja këto dokumentar që nga Frederick Wiseman, Hana Polak e të tjerë, do më thonë që ishin dokumentar të dhimbjeve gati me njëta tema sociale, edhe unë mendoj personajët e mi, thoshe, ja, sa mi që kanë arritur këta, ndoshta edhe mua do mjepet mundësia që Alfa Omar më përgjigjet, nuk më mbyll më telefonin, nuk më tregon më mashtrime, gënjeshtra. Po, që ta përfundoj e ti misionin tënë që në fakt përveç se në aspektin personal, kjo është shumë më gjërë se kaqë, ata që e kanë parë, që kanë qënë edhe italian, besoj edhe kanë kuptuar që realisht në brigjet e tyre ka jetë që meritojnë më shumë vëmëndje, më shumë dashuri. E drejt, falenderoj këti, sepse më preke një gjë që ndoshtat të tjerët nuk, ose e kanë kuptuar, por nuk kanë dashu që dashprej në këtë mënyrë, si që tha t'juve. Është e vërtet, sepse aty i gjitha dhe format të racizmit. Dhe faktikisht, ky dokumentar është një loj, një dëshmi, që këta djemë nuk vinë nga një jetë luksoze, askush nuk e lë shtëpinë, askush nuk e lë familjen, askush nuk e lë të afërmit për të bërë një jetë si shpoj bëjnë ata, në qose kushtet do të ishin të mira. Por e kanë marrë këtë mision, e kanë marrë këtë rrugë për të përmirësuar jetët e tyre dhe për të mirësuar gjendjen ekonomike të familjeve të tyre. Dhe unë përmes këtij dokumentari nuk dua të dëgjoj më fjalën përshtruese, të diskriminuese, paraqyqëse, sepse këta djemë kanë bërë një marrëveshje me vdekjen për të ardhur
në Itali në i takën e dëshiruar, ashtu sikur sa kam përmendur dhe në psikologjinë e emigracionit në specializimin në temën e shkruajtur. Në fakt, ata e shohin si vend shpresë. Do të thënë, aty ata shohin mundësinë për të jetuar. Është shumë e çuditshme kur nuk e kupton, nuk e prek dot dhe ti që i ke dëgjuar të thëna nga persona që kanë përjetuar, është rënqetëse, më thënë drejtën. Një nga arritjet e tua ka qenë pikërisht kjo, pra e para femër dokumentariste regjizore që ka dhënë imazhin e saj në këtë punë, pra përveç se është vlerësuar për të gjithë këtë punë që ke bërë për të marë, po themi bazën e këtij dokumentari, ti edhe i e përfshirë vetë në këtë dokumentar. Ta shohim pak së bashku një pjesë edhe më pas flasim për të. Me kolegët e mia shkuam në Porto Torres për të xhiruar me shpresë të takoj Alfa Omar, por nuk ishte. Shkova dhe trokita në shtëpinë e tij në qendrën sociale e shoqëruar me Maria Leticia, drejtoreshën e qendrës. Por duke qartë, nuk dëshironte të kishte asnjë kontakt me mua. Klodi, vetë pjesëmarrja jote në këtë dokumentar ishte një plus, po themi, për arritjen tënde të madhe për të vlerësuar pozitivisht. Së pari, do donim shumë të dinim pse vendose që ti ishe pjesë e dokumentarit. Do më thonë, kur fillova xhirimet, nuk është se mendova që do isha edhe unë, do përdorja imazhin tim, absolutisht. Por unë jam nga këto dokumentaristet që dua, do më thonë, gjithë shka që ndodhë tani, dua që ta marë. Dhe ndodhi edhe me imazhin tim, ndodhi me personalitetin tim, ndërsa shkova për të xhiruar tek Alfa Omar dhe ai më mbyllte derën, ashtu sikur se e pam edhe në insert. I bëra me shenjë kolegës time që po e përdorte ajo kamerën, thashë që merri të gjitha, domethënë xhiroje të gjithë këtë pjesë, domethënë që unë shkoja aty i bëj përpjekje që Alfa Omar, po pse nuk e shkuar në shkollë? Ai ka një bluzë që duhet ta veshë ditën e emigrantëve, ditën e refugjatëve, thotë po jo, thotë se kjo është e madhe, domethënë ai më bënte thjesht domethënë bllokime, nuk donte fare që unë ta xhiroja dhe të vazhdoja bisedën me të, dhe ndërkohë që unë vazhdoja, insistoja me të. Domethënë ky ishte një moment që juria, komisioni kur e pa, ngelën të shokuar dhe Lorenzo Hendel më thot, Klodi thot, e ke përdorur imazhin tënd, thot, ke guxuar ta përdorsh. Në një farë mënyrë, domethënë unë nuk është se ka qenë e qëllimshme. Erdhi në këtë mënyrë sepse derisa unë jetova me këta personazhe në thonjza 24 orë, domethënë kaloja net pa gjumë. A thash pse jo, thash le të jetë tash edhe kjo pjesë e kësaj sakrifice që bëra, e kësaj çfarë ndodhi, dhe dëshiroja domethënë që pikërisht ky moment të vi për shikuesin në këtë lloj mënyre, në këtë lloj forme, pa fshehur asnjë gjë. Sigurisht ka dhe gjëra jashtë kamerës, por dhe gjërat e bukura, gjërat që ishin realiste, që ndodhin realisht, dëshiroja që t'i lija kështu të pastra. Dhe kjo është ajo që vlerësoi juria, që kam përdorur imazhin tim si femër, pa asnjë lloj paragjykimi asnjë, sepse dokumentari këtë kërkon, të marrim atë çfarë ndodh në të tashmen. Gjithmonë them, ka një të tashme, por për të arritur tek e tashmja ne duhet të njohim të kaluarën. Dhe kërkova që të njihja të kaluarën e këtyre djemve për të pranuar të tashmen e tyre. Cilat kanë qenë komentet që morën nga juria? Si ka qenë vlerësimi, fjalët e tyre? Wow, inkredibile, jërë sa konshme pa besushme. Pasi e panë dokumentarin, ende i kam, do më thënë, imazhet e tyre, sepse kanë pasur lotë në sy, edhe më kanë thënë, je një femër që kjo ka që shumë forcë. Edhe një ndër pjestaret e komisionit më thotë, Klodi thotë, më ke dhe një forcë jërë sa konshme, duat të punoj me njëherë, tani mbasë saj që pashë. Sepse ata panë, Keti, sinceritetin, e të bërit një dokumentar, çfarë do të thotë, domethënë që ti të luftosh, të punosh, të dashurosh këtë punë dhe t'japësh maksimumin. Ishte një sakrificë
shumë e madhe. E bërë tëra me zemër. Zemër. Edhe jo pak, më duket se ke punuar për disa kohë, sa vite? 2 vjetë e gjysëm. 2 vjetë e gjysëm të ka marrë dokumentar për 20 minuta që është dokumentar, 23 minuta. Gjithë kjo punë është për kushtim total, për fshirje totale. E rëndësishme është që ke marrë vlerësim nga juria. Emrat më the ishte Lorenzo Hendel, një ndër emrat që ti e veçon shpesh, sepse ishte ai që të ka ndihmuar për realizimin, apo? Ka qenë korelatori im, ndihma më e madhe, këshilla më e madhe. Lorenzo Hendel ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm në RAI 3, ka qenë drejtori RAI 3, por përveç se kësaj, domethënë, përveç statusit që ka pasur, ai ka dhënë një kontribut, qoftë në dokumentar, qoftë në filmin artistik. Unë këtë jam e fat që kam punuar, kam bashkëpunuar me emrat më të njohur, jo vetëm të Italisë, po edhe jashtë Italisë. Qartë. Klodi, çfarë synon ti me dokumentarët të përcjellësh? Në rastin konkret, ke përcjell një pjesë, pra emigrimi ka qenë tema. Ndërkohë je duke punuar për një tjetër dokumentar që po ashtu ka si tematik sigurisht raste reale, por me ç'mbaj mendi kishte të lidhur me dhunën në Kosovë, apo jo? Po, është një skenar që përfundova në kohën e pandemisë që më gjeti në Itali, dhe kam shkruar një skenar, edhe dokumentar, për fustani quhet, për gratë e përdhunuara nga ushtria, nga paramilitarët serbë. Në 2011 ka ndodhur diçka kur kam shkuar për të xhiruar dokumentarin Letër në Kosovë, në Podujev. Aty gjeta zonja gra që ishin vrarë burrat bashkëshorët në kohën e luftës, por edhe histori të tjera që për arsye të etike dhe të mbrojtjes së tyre nuk dua që t'i përmend, sigurisht pash, domethënë, gra që kanë qenë të përdhunuara, por ato e fshehin, domethënë, e mbajnë anonime dhe normal duhet t'i respektoj. Dhe ka qenë, domethënë, xhirimet e dokumentarit 2011 në këtë zonë, po dujev që ishin këto intervista, këto imazhe që ngelën në mendjen time, dhe thash pse jo, dua kërkoj që t'i jap zë kësaj dhune të fshehur tashmë, kësaj traume. Dhe arrita të shkruaja skenarin fustani për të zhvilluar, sepse duaj që t'ja bëzë kësaj loj forme, kësaj traume të fshehur, sepse janë gra këti që janë të përdunuar dhe janë të lëna nga bashkëshortët, nga familjarët, që ato e vuaj këtë gjë tashmë. Lufta pati shkaqet e saj, por nuk pasojat vazhdojnë të jetohen mbas shumë vitesh, edhe të mendosh që ka akoma debate nga më të ndryshmet lidhur me atë luft, kur ndërko njerëz të zakonshëm kanë vuajtje të rënda, si që janë rasti këtyre zonjave. Je duke punuar me skenarin e ndë, apo do fillosh të gjërosh? E kam përfunduar skenarin dhe dëshiroj, shpresoj që sa më shpejt të gjej një dritje shile që të vazhdoj xhirimet, dhe u jap një forcë këtyre grave. Këtë herë në skenarin tim, personazhi kryesor nuk është një grua shtëpiake, si që ka ndodhur me që janë abuzuar. Këtë radhë në skenar ka vendosur një grua, një femër artiste, një valtare, një balerin. E kam bërë të qëllimshme që do të thotë përdhunime të ndodhin dhe nuk zgjedhin profesion dhe nuk zgjedhin karakter në kuptimin. Sepse përmes këtij personazhi dua t'u jap një forcë këtyre që ashtu sikurse janë përdhunuar këto dhe janë të lëna, ashtu dhe një artist është përdhunuar dhe vuan për ta mbajtur gjallë familjen dhe kërkojnë që bashkëshorti i saj mos ta braktisi. Shumë e bukur është, më duket sikur ke edhe si një motiv tëndin për të gjetur tema të tilla pak sensitive, po që përcjellin pjesë të realitetit apo jo. Po, sepse unë vërtet unë e falenderoj Akademinë e Arteve në Sasër, i falenderoj të gjithë ata që kanë bashkëpunuar me mua, sepse më kanë dhënë një valixhe kaq të madhe që Klodi tashmë do të preke vetëm temat që kanë një histori, janë temat e gjalla dhe ka nevojë që t'u japim zë. Dhe unë këtë mora nga Italia, këtë mora nga Sardenja. Synon që në karrierën tënde si regjizore të zhvillosh në dokumentar edhe më gjatë, çfarë mendon se duhet të ketë një dokumentar në këndvështrimin tënd? Unë personalisht nuk njoh shumë, po ndoshta këtu është e zhvilluar dhe mund të jetë mungesa ime e informacionit, po nuk kam dëgjuar shumë të rinj që po bëjnë dokumentar dhe përcjellin. Më shumë janë në versionin e kronikave në televizion, e se sa dokumentar personal.
Është vërtet edhe në diskutimet që kam patur në Itali, ata kanë parë këtë gjë, domethënë që edhe unë e pranoj, nuk është diçka që s'ka pse edhe dhe ta fshe. Këtu janë shumë pak dokumentar, këtu më shumë janë reportazhe. Po. Janë reportazhe sepse dokumentari keti ka të bëjë me atë çfarë ndodh realisht. Historia nuk mund ta deformosh, nuk mund as ta zbukurosh. Historia është histori dhe duhet vi ashtu siç është. Dhe kam parë, do më thënë, dokumentare që më shumë të regojnë për mes arkivit, për mes fotove, okay, edhe kjo që ndronë, por është mirë që të vendosët kamera të kundoth historia, të kundoth, do më thënë, realisht ngjarja. Do më thënë, tani jemi duke folur, mund të ndodhi diçka me Klodin, një incident, një këshu, aty të ndodhi, aty të meret kjo. Kjo është dokumentari. Nuk mund të regojnë vetëm histori për mes arkivave, për mes fotove, pse jo, të letjet e gjallë. Të vendoset një kamerë, për shembull, marr rastin, për shembull, edhe në një spital psikiatrik, për shembull, çfarë ndodh aty, çfarë bëhet, ose në një tjetër qendër sociale, ose si abuzohet me fëmijët nëpër kopshtet, ëh, që janë, domethënë, ky është dokumentari, sillet të freskët. Është filmimi i gjithë që ndodhë në realitet, pas skenar. Doja të të pyesja edhe për pjesën e mënyrës se si punon procesi krijues, ti vetë si Klodi, ke një grup, një studio produksioni që bashkëpunon me ty, si e ke atë procesin e punës? Vendos temën, shkruan skenarin, po më pas? Në Itali nuk e kam pasur këtë luks, sepse i bëja të gjitha, do më thonë, bëja edhe gjiroja me kamer, bëja edhe montajin, bëja vet. Të gjitha, post-produksion. Edhe tani kërkoj, kam një bashkëpunim me Blerim Gjocaj, një drejtori fotografisë Kosovës, i Prishtinës, për të realizuar skenarin e fustanit. Po. Sepse kërkohet bashkëpunim. Gjithsesi, edhe për dokumentarin që kam bërë në Itali, nuk kam mbaruar ende, ka pasur aty bashkëpunëtor, por pjesën më të madhe kam realizuar vetë. Dhe një komponent kryesor, element që ka dhënë një ndihmë shumë të madhe, ka qenë Daniele Sabiu, muzika që është një element i fortë, ai ka dhënë një ndihmë shumë të madhe. Po ashtu është dhe përkthyesja Alba Mukja, që më ka ndihmuar shumë në përkthimet, edhe në temën e shkruajtur. Është Salvatore Gjaimo, një tjetër ndihmës e madhe. Ke ndërmend ta sjellësh në Shqipëri, ta transmetosh diku si dokumentar, ta shfaqësh diku? Patjetër, patjetër. Tani që është përzgjedhur që do shfaqet nëpër festivalin në Sardinë, dëshira ime është kjo, që edhe ta sjell edhe këtu në Shqipëri. Shpresojmë që mbas kësaj pandemie gjërat të ndryshojnë. Edhe pse jo, ta shfaq edhe nëpër televizion, pse jo edhe nëpër festivale. Në fakt, një nga festivalet është Carbonia, është festivali i parë ku do të konkurosh, besoj, me këtë dokumentar. Po, është përzgjedhur dokumentarin që të shkojë në këtë festival. Në Carbonia është një qytet afër Sardenjës, është një festival i përvitshëm i dokumentarit dhe i filmit, dhe juria vlerësoi që dokumentari im të përfaqësohet atje. Sa mirë. Të uroj shumë suksese sepse është shpërblimi një pune të gjatë, të lodhshme, me shumë sakrifica tuat, po që më e rëndësishmja nga të gjitha që do të përcjell mesazh, sepse Italia është një vend që është ndeshur me shumë emigrant, si një vend i bekuar i Europës, kështu që duhet ta njohin ndoshta emocionin e vërtetë atyre personave, se pa dashje mund edhe të paragjykosh pa ja ditur në fakt se çfarë fshihet nga pas. E drejtë. Shumë faleminderit Klodi. Për mua Italia është një port kaq e madhe, është një vend kaq miqësor, kaq i paqtë, që përmes këtij vendi unë mora këtë informim, këtë specializim dhe falenderoj, domethënë, falenderoj Sardenjën, falenderoj Italinë sepse e kam ndeshur dhe më parë me dy dokumentar në Kalabri edhe në Sardenjë përveç këtij të fundit, por këtë herë ky është dokumentari imi që më rri fort në zemër dhe faleminderit edhe atyre që bashkëpunuan, faleminderit edhe pse jo edhe Italisë. Ke ndërmend të kthehesh në Itali apo do të qëndrosh në Shqipëri? Ka qenë një kërkesë e kryetarit të komunës Palermos, faktikisht jo Palermos, i Piana degli Albanesi, i Arbëreshve, Hora Arbëreshve, i cili kërkoi një bashkëpunim për të realizuar një dokumentar mbi kulturën arbëreshe, gjuhën, traditat, veshjet. Është domethënë një ndër projektet e mia dhe shpresoj që në sa mirë do bëje ta realizoje, se ai është djep më vetë kulture, kështu që e meritojnë një dokumentar. Është identiteti. Do më pëlqente edhe mua ta shije, kështu që të uroj shumë suksese dhe uroj ta realizosh. Faleminderit. Faleminderit Klodi për këtë bisedë. Faleminderit ju. Kështu të dashur miq, me këto e përfundojmë edhe këtë takim të Rreze Dielli. Do të shihemi nesër në orën 8:45 minuta. Unë ju uroj ditë të mbarë të gjithëve. Thank you.